të vijë që pasojë ndryshimeve të marrëveshjes së Daytonit, prandaj konteksti edhe Mandish, i cili është lider pro-serb, pro-rus, i cili qartazi, ja bëjmë e dhijes panze që hajnë asëse nuk do të duhej që të vazhdoj tutje dhe të mbështes një rëzut të tjerë, sepse kontekstin me pas të reflektimi politik në brenda protokollit zëtore do tjetë pa dëshim një goditja dhe si pas asoj që ka është thënë dhe deklarua mund të në kuptojmë që mund që kemi zilet e parakoshme në protokollit zëtore duke referua një statistike e të do është bërë nga një mekanizm ndërkombëtar diplomatik, pra ku knatësia e komunitetit serb dhe një pjesës e malazezve në drejtim të një ngritit nacionalizmit është shumë i lartë. Pra jemi duke biseduar mbi 25% të komunitet qytetarëve malazez dëshirojnë të rikthehen në Austro-Shqiptarë Unionin Serbi Malizi dhe në shoftë një gjë e tillë, vetëm se implementohet në krimin e një bazamentit politik, pa dyshim që të ketë një goditë të rëndë për NATO-n, sepse atëherë po mundësohet Serbisë respektivisht Rusisë dalën e ditën me zëdhënë. Sa i përket çështjes së dytë të ngritur, pra retorikës dhe zgjedhjeve të parakoshme në Maqedoninë e Veriut, tani më është qartë asaj që Maqedonia e Veriut do të jetë protagoniste ndoshta e një çelësi si të një kutie e cila do të hapet shumë shpejt, në sens se presidentja është antare e partisë të Gruevskit. Gruevski është në ekzil politik dhe pa dyshim që marveshja e ardhshme mes blokut shqiptar do të inkorporohet edhe çështja e cila pa dyshim e pa diskutuar rikthimet të Gruevskit dhe faljes së tij nga ona kontekstit gjyqësor penal të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe me këtë gjë dhe në këtë format që pas informacionet që janë nga tereni, pra mund themi që BDI-ja apo fronti evropian do të parashtroj disa kërkesë se përket dikastereve vital të shtetit të Maqedonisë së Veriut, sepse dihet që në raste nuk do të jetë në dikastet që qofë në Ministrinë e Punëve Brendshme, Ministrinë e Mbrojtjes, Ministrinë e Financave, në shërbimin informativ të Maqedonisë së Veriut, pra nuk do të ketë influencimin e saj, pa dyshim mund të kemi një situatë e cila mund të rikthehet një kontekst, një konflikt ndërëtnik, por që si pas asoj dhe tendenzës që përshivet vlen do tjetë aliancja e partisë e vëmërët do bëmënes, pra vlen do tjetë pjesë përbërës e sevrisë e rejë, dhe kjo do të reflektoj edhe një krizë të arshme politike. Pra, më mbani për fjale, pra, sot një vjetë, një do të bisedoj maksimalisht për zgjedhjet e parakoshme në Maqedoninë e Veriut, në shoftë se vazhdon koalicioni VMRO-DPMNE dhe vlen, pa dyshim që do të ketë ngritje të tensione, por mos harrojmë edhe një deklarim, e cila është bërë nga ona protagonistëve të Maqedonisë së Veriut, pra të VMRO-DPMNE, ku kanë thënë që do duhet krijoj një gjykatë speciale për çështjet e luftës së ushtrisë lindore kombëtare, pra është një mesazh, është një tregues se nacionalizmi maqedon, e cila ka